Një 54 vjeçari shpëtoi një atentat i mëngjesin e sotëm në Rrill të Lezhës, vetëm pak minuta sapo kishte lënë fëmijët në shkollë. Agron Puka u qëllua me breshëri arme në automjetin e tij nga të paktën 2 personat e tjerë, ende të pa identifikuar nga policia, të cilët më pas janë larguar me një automjet. 54 vjeçari plagosur u transportua menjëherë në Spitalin Rajonal të Lezhës, ku ndodhi jashtë rrezikut për jetën. Gjëria shkaktoi panike edhe tek nxënësit dhe mësuesit e shkollës 9 vjeçare Marash Gjoni në Rril, pasi nga të shtënat janë rrezikuar edhe nxënësit. Dhe si pasoj, u anulua mësimi. Teksa ende nuk dihen arsyet e ngjarjes që mund të kishte pasoja edhe më të rënda. Policia e ka përqendruar hetimin tek një konflikt që 54 vjeçari ka pasur pak ditë më parë me disa persona të tjerë. Agron Puka nuk raportohet të ketë precedent penal, ndërsa mësohet se ka një ferm blektorale në Balldren të Lezhës. Ndërko, atentati që ju bësot duket se ishte i mirë menduar, pasi autorët i kishin zëmprit në afërsi të shkollës së fëmijëve të ti. Në automjetin e ti, duke në qartë shenjat e plumbave të shumë që u qëllua në drejtim të ti. Pas ngjarjes, policia ka ngritur disa posto bloqe në zonat të ndryshme të Lezhës për të kapur autorët.